Që prej vitit 2014 deri në vitin 2019, nga i cili kemi statistika, nga Shqipëria janë larguar rreth 44.000 persona si emigrant, flasim gjithmonë, që është edhe niveli më i lartë që prej 2014-s në këtë 5 vjeçar. Sipas statistikave të publikuara nga Instat, edhe atyre u referohemi, ndërsa janë shumë ata që ikin, gjithnjë më pak janë ata që po zgjidhin të kthehen, që do të kemi më shumë ikje sesa kthim. Në vend janë kthyer 20.7 mijë emigrant, që është niveli më i ulët që nga 2010-ta, kur Instat ka filluar të raportojë të dhënat, edhe është përqendruar për të bërë këto krahasime vit pas viti. Si rrjedhoi migracioni neto, që është diferenca mes emigrantëve që ikin dhe emigrantëve që kthehen, është zgjeruar duke arritur në 2019-ën rreth 23.000 persona, niveli më i lartë në fakt duke bërë një llogari. Llogarinë e kemi bërë ne, që citojmë ekspertët sigurisht, që për vitin 2016 konstatohet një rritje e tendencës për t'ikur nga vendi. Ju e dini, është diskutimi i përreshëm, sidomos vitet e fundit. Por është ky rikthimi një vale dytë emigracioni në vend, ndonse në nivele më të ulta krahasuar me periudhën e largët 1990-2000, ku kemi pasur edhe një rrjedhje të madhe, një ikje të madhe të popullatës. Edhe për më shumë, situata e varfërisë së shtuar si pasojë e pandemisë a pritet që ta mbështesë apo ta ushqejë këtë hov edhe këtë dëshirë të madhe për t'u larguar për shumë arsye nga ky vend. Ne diskutojmë në program në këtë momente me atë që e njeh shumë mirë të gjithë problematikën e emigracionit, është ekspert i çështjeve sociale-ekonomike, është Kosta Barjaba, kam rritur në studio. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes. Kënaqësi që të kemi në studio. Kënaqësia është mia. E nisim pikërisht me këtë statistikë të vitit 2011-2019 që na rezulton se mesatarisht nga vendi gjatë kësaj periudhe janë larguar rreth 400.000 persona. Për të njëjtën periudhë, ndërkohë janë kthyer 236.000 të tjerë, duke bërë që nga vendi praktikisht të largohen 164.000 persona. Cilat janë kryesisht arsyet pse shqiptarët largohen? Shiko, ka dy grupe arsyesh pse shqiptarët largohen. Janë një faktorët që nxisin emigrimin, dhe janë dhe disa kohë që emigrimi pasaj shndrohet në një dukuri shoqërore. Emigrimi ka dhe lëvizje në vetë të brëndshme, ka liqësit e veta. Pra nga faktorët, kemi faktorët që i shtyjnë shqiptarët dhe emigrojnë, që janë faktorët tradicional, faktorët ekonomik, të cilë, ndikimit të cilëve vazhdon të jetë, me që të vitet e fundit kemi një shtim të njerëzve që emigrojnë, jo për arsye ekonomike, po për arsye të cilësisme të lartë jetesës, për shkak të ambicieve të tyre që i realizojnë në vendet e emigrimit, për shkak të mundësive të reja që krijojnë, për shkak të në kërkim të pagave më të mira, në kërkim të projekteve më të mira për jetesën e tyre, për shkak se në Shqipëri nuk gjenë si thua të gjitha të kontekst, të gjitha ato mundësi për të shfrytzuar. Do me thënë dy shtylla kryesore, njëra pjesa ekonomike që gjithë në shkonë mëndja, dhe e dyta cilësia dhe standart jetik. Standart dhe jetesës, po, njerëzit janë në kërkim të qithje më shumë të mundësive për jetes, për zhvillim të karierës, për zhvillim të mësarën pasaj që një pjesë njerëzit e mikronin dhe për shkak të mundësive më të mira për të shkollimin e fëmijëve. Dhe prirjet për shkollim dhe tendenca e migrimit për shkollim vjen duke u rritur. Cilat janë vendet që zgjedhin ata kryesisht? Vit këto 4-5 vite të fundit ka një tendencë për të emigruar kryesisht jo në vendet tradicionale perëndimore dhe vendet kryesore, princes si kanë qenë Italia dhe Greqia, por drejt Shtetet Bashkuara, Kanadas dhe Gjermanisë. Sidomos në vitet 2015-2016 kemi pasur një impuls shumë të fuqishëm të emigrimeve drejt Gjermanisë dhe flukse të larta emigrimit drejt Gjermanisë, të cilat u ndikuan edhe nga fakti i liberalizimit të politikave të pranimit të emigrantëve në Gjermani. Kryesisht që kanë qenë për punë. Po. Ndërkohë, cilat e vitet e fundit është vënë re largimi njerëzve që në fakt kanë një standard të caktuar jetese. Nëse në 90-të deri në 2000-shin flisnim për sigurisht për këtë dëshirën, siç edhe Ori e përmendi, për mundësi më të mirë jetese, për kushte më të mira, Gjermania, siç e tha dhe ju, i ofronte këto kushte pasi siguronte edhe një përfshirje në punë të këtyre njerëzve. Integrimi është më i kollajt në momentin kur ti futesh në sistemin e punësimit atje, po pasojat social-ekonomike të largimit të 164.000 personave që ne i quajmë neto në më pak se një dekadë, për të folur konkretisht për një vend të vogël si vendi ynë, i cili ka nevojë për njerëz. Shiko, pasojat janë dyllësh, janë pasoja pasoja negative, dhe por ka emigrimi, fluksat e larta të emigrimit kanë ndikime
që mund t'i quajmë pozitive në, në Shqipëri, sepse në terma fat shkurtër, relaksojnë tregun e punës, ulin presionin demografik mbi tregun e punës dhe në mënyrë të natyrshme kemi edhe ulje të papunësis pra. Ulet presionin njerëzve që kërkojnë punë treg. Ulet presionin demografik mbi ata që kërkojnë shërbime sociale. Pra, në një farë mënyre, tregu i shërbimeve dhe tregu i punës relaksohet në terma afat shkurtër, por në terma afat gjatë, kjo ka ndikim negativ, ndikimi është negativ, sepse nga Shqipëria largohen pjesa më e shkolluar, largohen pjesa më dinamike, më produktive, dhe kjo në terma afat gjatë, si do kryon... Një dëm të pakthyshëm. Da, kryon të pakthyshëm, kryon dëm të madhë në edhe në tregu në punës, por sidomos në skemat në politikë në dhe në shërbime sociale. Për shembull, largimi i të rinjve, ul prezenca e të rinjve në tregun e punës dhe forca e punës është gjithnjë më e moshuar dhe kjo sjell edhe uljen e produktivitetit në punë, por ulja e migrimit pastaj në terma afatgjatë sjell edhe uljen e lindshmërisë. Ulja e lindshmërisë sjell ndryshimin e strukturës popullsisë, në piramidën e popullsisë rritet popullsia me në moshë të rritur dhe popullësia e moshuar, kjo pastaj e rëndon skemat e pensioneve të sigurimeve shoqërore, të sigurimeve shëndetësore dhe përgjithsisht të shërbimeve publike në Shqipëri, të cilat financohen nga buxheti i shtetit. Kështu që këto skema rëndohen dhe sepse ka më shumë, gjithnjë më pak furnizues dhe sponsor të skemave të sigurimeve dhe të përgjithsisht të shërbimeve sociale dhe gjithnjë më shumë përfitues. Kur pranojmë se është truria i që largohet nga Shqipëria dhe janë individë të cilët kanë deri diku kushte ekonomike të mira në Shqipëri, por gjithsesi vendosin që të largohen për shkak të synimit për një karrierë më të mirë, për një shkollim më të mirë, pasi janë pesimist me situatën politike, janë pesimist me konfliktet e vazhdueshme, çfarë gjithmonë kemi diskutuar për sa i takon sistemit të meritokracisë. Po, është e vërtet. Do të kemi parasysh që zhvillimi i individualit qytetarëve shqiptarë ecën shumë shpejt dhe shumë cilësor se sa zhvillimi i sistemit. Pra, shqiptarët përparojnë më shpejt se sa Shqipëria. Se sa sistemi marrëdhënieve ekonomike, se sa tregu i punës, se sa marrëdhëniet politike, institucionet politike, stabiliteti politik etj. Kështu që kjo lloj avancimi më i madh i shqiptarëve nga vendi i tyre, nga shoqëria e tyre, nga sistemi, në cilin i shkëputin, krijon një distancë. Krijon një distancë dhe ata, duke mos arritur të zhvillojnë mundësitë e tyre për jetesë, për karrierë, për punësim, për sistemin e fëmijëve, për ndërtimin e një jete cilësore në Shqipëri, natyrisht kërkojnë horizonte të tjera, kërkojnë mundësi të tjera. Kështu që dhe prandaj them që kohët e fundit po vërehet një tendencë për të emigruar edhe njerëz që nuk ikin më prej varfërisë, por ikin për të realizuar ambicjet që kanë, sepse si thua, gjërat në Shqipëri u rrin ngushtë. Pra dhe nuk arrin të plotësojnë ambicjet e tyre. Në vërtet. Tani duhet thënë për të qenë të drejtë që largimi i trinjve nuk është vetëm dukuri shqiptare, ndodh në gjithë botën. Ama cili është ndryshimi? Ndryshimi është që trinjtë shqiptar as nuk e mendojnë kthimin pasi kanë ikur, kanë fituar një lloj eksperiencë, qoftë në punë, qoftë janë ndier më të realizuar. Çka nuk funksionon dhe nuk ndodh me të rinjtë e vendeve tjera, sepse ikin, marrin atë çfarë kanë kërkuar dhe shkuar për të gjetur dhe rikthehen. Përgjithsisht ka një përqindje të mirë që rikthehet për të vazhduar dhe për të investuar në vendin e tyre. A mendon Kosta se është në fakt një le të themi humbje investimit që vetë shteti shqiptar ka bërë? Shteti për këta të rinjtë. Edhe kur mendon se do të ndihet më shumë kjo gjë në të ardhmen, nëse jo tani? Kjo gjë ka filluar të ndihet. Është fakti është që ajo që përmendë që parë që fakti që shqiptarë, sidomos rinia shqiptare, ecën më shpejt se sa shoqëria, duke u dhe ambicia për të shkolluar jashtë shumë progresive. Ne nuk duhet na shqetësoj fakti që pse të rinë duhet të studion jashtë, sepse dhe sigurisht universitetet shqiptare të bëhen universitetet më të mira në Europë, për së rritë rinë shqiptare në shkojnë Amerikë. Për të menduar, pra, gjithnjë rinia kërkon atë më të mirën. Pra, dhe kërkon, si thua, idealin. Por ne duhet të shqetësoj fakti që çfarë bëjmë për t'i kthyer ata pas investimit që bëjnë jashtë. Dhe duhet të kuptojmë që distanca e tyre me Shqipërinë, me sistemin, me situatën këtu është e madhe edhe në momentin që ikin, por në momentin që ata formohen,
vend që diplomojnë këto distanceritet. Dhe fakti që dhe mungesa e tradicionalisht e politikave të zgjuara dhe programeve për thithjen e tyre, për thithjen e tyre këtu i kam bajtu një pjesë të tyre larg Shqipërisë. Tani, për të thënë të vërtetën, vitet e fundit kemi një lloj, ka një lloj sensibiliteti më të lartë të shoqërisë, mund të vetë të klasës politike dhe të institucioneve për kthimin e shqiptarëve të shkolluar, të kualifikuar jashtë. Për potencialin. Por, paktën ka një frym. Ka një frym pozitive dhe ka një tendencë. Por do të kuptojmë që kjo, si thosh, kjo ide ose kjo rreze shpresë që nuk ka gjetur mbështetjen e duhur nga të gjitha ingranazhet e sistemit, të cilat shpesh janë nga të gjitha sistemet e pranimit, të punësimit, të rekrutimit të tjera, të cilat janë të nga dalta, burokratike, refraktare dhe shpesher reflektojnë edhe një gjelozi da i këti brezit të formuar dhe të shkolluar jashtë. E vërtet. Është një nga arsyet pse përgjithsisht organizata ndryshme që merren me dhënien e bursave për të rinj, i çojnë nëpër shkollat më të mira, qoftë Europës, qoftë më tej, edhe kanë këtë kushtin e pas përfundimit studimit rikthime për të paktën për të kontribuar në Shqipëri, në vendin origjinë për 5 vjet. Që thot, kjo është mendësia për atyre që jepet një mundësi. Po, kjo është ideja që duke dhënë një shoqëri atë dha diçka, domethënë ti duhet ja kthesh. Dhe mirë është që mirë do të ishte që tendenca e kthimit, sidomos e studentëve excellent, nga Shqipëria të ishte normale, të ishte e brendshme, dhe të ishte të thithej nga nevoja, jo të linte nga politikat. Por sa ko që nevoja e kërkon, por një pjesë e sistemit, si thua, është refraktar ndaj tyre, atëherë detyrohemi të bëjmë politika dhe për të imponuar politika në mënyrë që të një farë të nxisim këthimin e tyre, edhe pse duke ditur që kushtet e trajtimit të pagesës të cilësisë jetës në Shqipëri janë lënë për dëshiruar shumë. Janë ku e ku në krahasim me ato që ata gjejnë në vendet ku studiojnë. Sipas Instat, në 2018 rezultatet e qarqjet e Lezhës, Elbasanit dhe Veratit kishin emigracionin më të lartë ndër 12 qarqjet e tjera të vendit në raport me popullsinë. Si e shpjegoni ju këtë? E para njëherë të kemi parasysh këto qarqje që ju përmendët, po të shikojmë nivelin e varfërisë në vend dhe po të shikojmë nivelin e konsumit dhe nivelin e shpenzimeve mujore që botoni stati, do shikojmë që këto janë ndërqarqet me shpenzime të ardhura më të ulta dhe me shpenzime më të ulta mujore. Pra, që të rëgojnë që ka varfëri më të lartë. Kështu që aty ku ka varfëri më të lartë, atë depresioni dhe fluksit migratore janë natyrshëm më të mëdhenj. Gjithashtu një rrethant tjetër është që, sidomos Berati dhe Elbasani janë rrethet të mëdhaja, janë qarqe të mëdhaja me zona rurale të thella, në të cilët ka problemetje të madhe, ka ende varfëri dhe popullsia fshatare është akoma e madhe. Kështu që vazhdon dhe tendenca e emigrimit e largimit të popullsisë fshatare nga këto zona. Po të ndërsa, po të kemi parasysh qarkun e Vlorës, qarku i Vlorës është i qarku fitar, me dhe aksesi për të emigruar, sidomos në vijën në zonat përgjatë kufirit të shqiptaro-grek janë shumë më të është shumë i madh sesa në zonat e brendshme të vendit. Kështu që ka një kompleks, mendoj unë, në faktorësh që krijojnë të fluks relativisht të lartë në qarqet që ju përmendët. E Kosa, pyetja fundit, meqense jemi duke shkuar drejt përfundimit, e gjithë kjo situatë krijuar nga COVID-19, që sigurisht e ka frenuar përkohësisht tendencën e emigracionit. Nëse varfëria do të rritet në vend, a do të kemi një rigjallërim sërish të kësaj dukurie në mos në shifra më të larta, ashtu siç ishte, si mendon? Një pjesë e vendeve perëndimore po fillojnë të mendojnë për të aplikuar politika që e kontrollojnë emigracionin. Pra, politikat pritëse të emigrantëve në vendet perëndimore nuk duhen si më përpara. Duhen më të kontrolluara, më të shtrënguara. Ndërkohë që presioni nga vendet të varfra si Shqipëria do jetë më i lartë. Në terma fatshkurtër, por në terma fatjetër mendoj që politikat migratore dhe mikpritja e emigrantëve në Europë do të rikthehet. Tregjet europiane do të kenë nevojë për emigrantët dhe unë mendoj që vendet si Shqipëria do të vazhdojnë ta furnizojnë ose për vendet në zhvillim do të vazhdojnë ta furnizojnë tregun evropian me fuqi punëtore në termë afatgjat. Ajo që po ndodh tani është që në këtë kohë për shkak të situatës së pandemisë që përmendët, ka ndodhur një ulje
e ndjeshme e fluksit të remitancave, pra të parave që dërgojnë emigrantët, kuptohet për shkaqet të aktualitetit. Kuptueshme, kështu që mendoj që emigracioni do të flukset migratore do të vinë duke u kontrolluar, në fillim do të rrudhen, por mendoj që në termë afat më shumë afat gjatë situata do të rikthehet normalitetit. Ne të falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes me ne, edhe urime për kravatën e bukur që jep një fytyrë shumë të lezetshme në gjithë situatën. Faleminderit për këtë. Me ngjyrë e bukur të verë. Faleminderit. Faleminderit, mirëpafshim. Kosta Barjaba është ekspert i çështjeve sociale ekonomike.